Ose X-it ja kanë vunë synin me vrat, nuk e mbroni dot. Ja, mbrojmë. A mbrojmë. Edhe më në vra, në Po, vra, po, po, a mbrojmë. Po bodyguardat janë si figurë, por kesh dhe me me dhënë Jo, ke gabim. Ka cilësi, bodyguard, ke gabim. Këtu ja, këtu gabën gjithë njerëzit që thonë, a bodyguardat kur vjen për problemi ka plumit lejnë, a më vra, vret, po them, se mi fort, po nëse kemi lënë klientët tonë për zonë, na kanë ndodhur tri raste se kemi lënë një herë. Po kjo është reklam çka i të bëti, se ku ka Jo, nuk është reklam. Ku si të plumit po. Nuk është, a? Unë nuk thash nuk vret plumi. Ti pas po më gjë mu. Unë thash Jo, plumi. kush është ai që i del para thash për një X. Plumit, po atë punë që ke zgjedh, unë thash plumit vret, për ne nuk të lojmë. Ue, ti për zotën e madhe lënë ik vrap. Jo, se kemi lënë, pas na kanë ndodhur dy të raste, e se kemi lënë. Po shok nuk e lëni shok i vlla, si do port, po. Edhe këtu në North London na kanë gjujt më armë, s'ka i gasjoni nga ne më prap. Kemi qenë shok nga Fushkruja, ka qenë vllai im, Keni s'ka i po gasjoni. keni mujt me lëviz. Ore na kanë shtipën në na vra tri herë, nuk na kapi, por nuk iku asnjë më vra. Për atë zot që e lart, për kokë tre fëmijëve. Mos mi bër reklam vetes. Unë them plumit vret, e në thiket vret. Në pakull, po më vrap, s'ka ndodhur me ne. Kemi qenë shok nga Fushkruja, çuna nga Rrugazhina. A kupton? Na kanë gjujt drejt për drejt, nuk jemi ik më vrap. Unë nuk them që zvret plumi, a në thike se zvret sa qina në pjeth. Po nuk jemi. Edhe klientin ton që ka qenë në rrezik në Bodrum, në klub, na hodhën gjithë, hangëm karrika kokës e shpinës, na hodhën gjithë shumë veta, nuk e lëm në rrezik. E qitëm nga klubi. Nuk e keni punu nga estrada. Po ç'do të ti për shembull, ç'e personazhi do ti ta them ty? Për shembull, ç'e personazhi do ti ta them ty? Deri do më ndaj Edi Ramën e kam shoqëruar. A ke shoqëruar Edi Ramën? Po, Ku? gjithë aty ke. Po në Londër kam shoqëruar. Po ka qenë në Londër? Po si s'ka qenë disa herë prap tani ishte prap për atë ditë. Për Si çfarë s'ka vjen qenë me bixhoz? Ë? A vjen me lut bixhoz kazino apo kështu Nuk për ka pjesë, na nuk ka pjesë ime tamam me goja, po du të them që kemi shoqëruar Edi Ramën, Pandeli Majkon, shumë personazhe të tjerë. E shumë njerëz të botës që nuk i qisin tonë më foto. Njerëzit paguajnë vlek me Donald Trump, unë kam bë foton falës me Donald Trumpin. Edhe Donald Trumpin, edhe Donald Trumpin e kem rojt? Po Donald Trump s'ka nuk pyet për ne, se ç'a s'ka kishte 600 bodyguarda, por kemi marr pjesë. 600, 600? 600, më shumë se 600 kur ka në Londër, por kemi marr pjesë. Thasha bëmi foto, I love Albanian people, tha Albanian people is my best friend, ma dha dorën, ma tuni e dorën kështu. A dëgjon? Por nuk më lejohet Po, atë. më mend, edhe unë kur e kam taku më ka përqafu fort më ngrehi qafën. Më pa më doli gjumi. Bravo, doli gjumë. Kështu që kemi shoqëruar personazhe. Sot aktualisht që po flas me ty, dhe para Ka dy orë. mundësi më va me vetëm Zef Bekën se pas keni shoqëruar se herë? Nuk e kam shoqëruar, vetëm të gjenja e kot. Nuk kam shumë personazhe, po ta shikosh Nuk Po beson ta shumë. shikosh faqen time deri në fund kemi shoqëruar shumë personazhe, futbollista e gjëra ne këtej. Kurse edhe këtë që Zefi, Zefi ka probleme serioze në fakt edhe nuk ka se i beson njerëzve shumë. Veç me njerëz Po. vetë. Nuk e di, jo mos e për të shoqëruar shoqëndram që jeni më i bukur kur të hasim ne nuk na ndro kurrë, por Jo, Zefi është njëri që ka shumë probleme të forta. Ai është këngëtar, ama ka shumë konkurrencë, ka Gjeto Lucën, ka Por kemi shoqëruar personazhe shqiptare në që kanë 500 halla probleme që ma të thonë ty trënditë TikToku, e trënditë Shqipëria, po mos e fut më tutje, kemi shoqëruar personazhe besom. Kur them mesazhe, kemi shoqëruar njerëz gangstera që mos e fut më anej. Që s'ta merr mendja ty, s'ta pret mendja hiç. Jo, s'ma pret, unë një njeri thjesht jam. Jo, unë nuk po them gjë, nuk po them që ai i ligë, ai i fort, po do them që kemi shoqëruar njerëz personazhe. Më na vra, se bodyguard jemi, ne prej mish jemi. Ai plumi shko si ty si mua, apo jo? Po mirë, marrëm në Angli, jam shoqëron për shembull sa më kushton? Shoqëroj falës për ty se je king. Falas ku jo, është shok, se falas jo. Ta bëj venin gardh, ta bëj venin gardh. Ha? Ana më siça ku dush ti që thon shqiptar dilet të dilet të më surrat më shte. I me dëmojmë që kërcënime si shmorën për Edi Ramën. Me këto AG-a. Ej, do të mojmë që kërcënime si shmorën për Edi Ramën kur edhe në Londër, po të shoqërojmë në ty. Mos e vra mendjen. Okej, po më kam probleme me këta Albanians. Po ç'në Albanians? Janë këta Kush janë ta? Janë një grup Albanians apo, po nuk ka se kam frikë më po. Më kanë thonë se kam me këtë nuk i njoh. Me videoklipin e fundit, a ke pas se më kanë thonë vesh po zonë në Londër. Nuk i njoh, vetëm gënjej, nuk i njoh, nuk i njoh për kuptim. Po shaka më për shpun kam me Albania se din se ekzistoj hiç. Po erdhën në Londër jemi pritë, mos e vra mendjen, në Londër për çdo vend botës. Mos harroj lesht. A në me ty s'ka një problem më burle, që thunë këlëmajt të futëm adresë false të të vrasë të të presë, është asë më kanë vra mu 500 herë jam njau. E flas këtë më ty prapë në TikTok, a kupton. Po që personazhe kemi edhe nga të Amerikës, her pas here. Aktualisht sot që po flas me ty isha me një event milionerësh, Gjurish, super milionerë që isha sot. Një nga më të pasurit. Ka shumë pasur, po një nga më të pasurit në Ka shumë pasur, po një nga më të pasurit në Londër. Po, kompaninë e kemi top name, nuk i bë reklamë, jemi më të mirë në Londër. Tani kush na ka inatin plas, po kjo vërtetë, se japi provë në pasera. E, provat i kemi dhënë herë pas here, po ti s'njif ka hiç. Ja, për zotin nuk është se me ton drejtën merrem me këtë gjona. Unë jam një i thjeshtë, unë për zotin mas s'kam kurrë probleme. Ka shqiptar që thonë Aroni, mot, GD Security Game mot, po kur ka ardhur ka hangë dajku ka t'jek zvarr. Pastaj do të vras, do të shto, vdek tani, vdek baba, vdek nëna, por nuk të lojmë keq Arian. Jemi çuna të mirë, jemi kompania fort, nuk të lojmë keq. Përderisa ne shoqërojmë futbolliste edhe politikane angleze në këtë do të thotë që jemi dikushi. Kompania vogël, po kemi shumë emër. Sali Berishën a ke njoft? Sali Berishën, respekt për Sali Berishën, njeh gjithë Shqipëria, se njeh kamën. Jo, po të më ke pas në herë kështu në kustodi. Jo, s'më ka ardhur, nuk e di pse bro, nuk e di pse, se sot kam qenë demokrat, jam kthyer socialist, tani jam kthyer prapë demokrat, nuk e di çfarë halli ka Sala që nuk ka thirrë kompaninë. Po ktheve demokrati si humi çdo lloj gjëje demokrati? Po na pro ke socialiste moje të hunës, hajde gjoja ma mirë, ma mirë, ke dolë ma kesa gjithë. Dhe bëjmë të, dhe bëjmë të. Po shumë me kanë demokratët më këtoj socialiste, i bjen me shku kundër dogëve. Po ajo preferenca robit, po më thënë drejtën, unë po sikur po zhgënjehemi që i më këtë aktualisht më këtë momentit. Se ishe i flakët për këtë. Do thushi pse? Do bëjmë atë, do bëjmë këtë, do bim ujtin, do bim elektrikin. Ne kanë nisë para 16 vjeç me ujtë e elektrikun, akoma se kanë për ujtin e E asnjë gjë. Bëhet fjalë për ujë të pijshëm 2025, a kupton apo jo? Kuptoj. Por një që unë them, paktën unë nuk e di ç'a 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 mendojnë shqiptarët, më që gënjehen. Mhm. Mm Ky muhabet para 15 vjeç me ujtin, mas 15 vjeç prapë ky muhabet me ujtin. Kështu që respekt për Salën, respekt dhe për këtë ndoshta se s'ka Salën, a Salë të ecë morë vëllai. A kupton Salën ndoshta për atë kohë që që boni shumë gjëra të mira, a kupton? Po. Gabime ka sa dush. Sa thuni pjesë që po një gjë bani me janë të aeroportin që bani në Shkodër apo se ka pas nevojë. Po edhe NATO, kush na futi në NATO? S'mos marr vesh fort këtë politikë, se di kush na futi NATO ne. Sala, sala. Po ja që pas e merita. Ndoshta ka edhe gabime, se vëjmë dëshim, më pas edhe merita të mëdha, apo jo? Po, po. Po këtë demokratike se çfarë halli kanë dhe që kur vinë në Londër nuk nuk e marrin dhe GD Security, nuk e di. Ndoshta i duam socialist. Po s'kan lek me pagu bodyguard ato shumë. Ë? S'kan lek me pagu bodyguarda. Je më se kanë lek, ka ambasada, në ambasada tona nuk janë pa lek. Ndje keq që flet shoh. Jo Sala thash nuk ka. Sala nuk ka lek. Ja. Po jo, më pa kemi lek, me që semi asë gjon, semi jemi njerëz pa shkollë, ja Sala, se Sala, Sala e Rama këto kanë gjithë lek, se po s'patën të lek e kush të ketë. E në shumë mirë e bën që kanë lek. Se në kokët e... Është borxh, është borxh. E? Ka ba mirë për këtë popull, ka shërby popull, i ka dhënë lekëve, njerëzve ka nejtë vetë pa lek. Po, bra, po. Ja, ja, se bëjnë në gjërat mirë në rëndë, bëjnë në gjërat mirë, ku ka nevojë komuniteti shqiptar, ne ndihmojmë në vullnetar, pavarësisht se s'na quhet. Ku ka nevojë komuniteti shqiptar? Po, si the? Kur ka nevojë kriminaliteti shqiptar? Kur ka nevojë shqiptar, shqiptar thash, dhe komuniteti, po po komuniteti, komuniteti shqiptar dhe dhe vullnetar, nuk është gjithçka leku. Kupton apo ja, punojmë për lek, nuk është gjithçka. Dhe thush jo GD Security të ka zënë emrin me gojë ti për gjërat mira që i bën komunitetit shqiptar, asnjëherë. Mm -hmm. I zehen këto në që si njef kush, që thot kur i thua, e Shqipëria, hajde të ndihmon shqiptarët dhe më vajle shqiptarëve tonë. Kur vjen puna thon të mojnë emër ose marr emër. E habitshme kjo. Habitshme. Po bëjmë ner, unë kam bërë ner të paktën, nuk kam bërë ner. Kur e ku jam dashi më ka kërkuar no. ner, kam bërë dhe do të bëj ner. A kupton? Se për lek, për nëjmë, për nuk ka gjithçka leku. Si thodi? Ja, s'është gjithçka leku, ja. Nuk ka gjithçka leku, nuk ka gjithçka. Po po lek, leku gjë. Po këte, kur nga Londra, kur të vish? Po herë se më gjene me dalë me ble duhan, je marrë në Londër, po nuk më Pse e kështu, po si, si puna jote kemi qenë gjithë, mos e vra mendjen, po hajde se më punë shpejt inshallah. Dhe ja, po nuk mund vjen në Londër, se s'kam letra kështu pasaporta se. A, nuk ke pasaport? Ja, më marrë me gomone kam frikë se lagën. Sa vite bone në Angli? Në Angli kam bo, domethënë, prej në 2001-shin deri në 2025. Prej në 2001-shin deri në 2025. Shumë pose. S'ke po, s'kam një teme në Angli më shumë. S'ke qenë në Angli, ja? Ja, një teme, ja. Në një nga Amerika më duket është ma bukur, në Amerikë jeton apo? Ma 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 ftoftë tani, ftoftë shumë. Jo, ma ftoft. Kam jetu 18 vjet në Amerikë. Ma ftoft, ma ftoft këtë. Ma ftoft. E, po në gjotë bukur, ça, ça thua, ça bua tani? E, që kënej, ka Italia ma mirë, këto kam gjetë rehati. A? Këto kam gjetë rehati në Itali tani. Ke gjetë rehati në, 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 në është nice atë e burrë, në është nice. Po, po, këto temperaturat janë të mira, ekonomia e mirë. Këto vetëm me, me social, domethënë, që jetojmë, marrim diçka të 28 euro në muj. Ça, merrni social, që ça, ki sociale, se kom parasysh, merrni kështu një... Domethënë, për ne, ne që kemi aftësi të kufizume, kena fëmijë shumë, jena familje e madhe, domethënë. Nuk keni biznes tuj, jo. Jo, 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 po jetojmë me social. Shumë me ndihmë shteti. Po s'ka gjë, se gjitha gjitha Po s'ka gjë, se gjitha gjitha Është nice, eh? Verës, po, shumë zë. Rrogat janë të mira në Itali, po çka? Se më duken rrogat e vogla. Me thënë drejtën, varet se çka punon, po po, unë e kam pas, para, para aksidentit kam pas punu kirurg. Uh, Tani jam, jam si me thonë ty, me aftësi të kufizume, s'mund punoj më. Kam baj aksident. Uh. O kush e të rëjë shtet të të rritë Zoti. Desha ta kërkoj në po do ta kërkoj në privat, s'po ta kërkoj kështu. Po një po që. Se ti një dia ky do famë dhe kështu, do të ta kërkoj në fat, ndoshta të më lejova ta kërkoj në herë. Po, më Nëse nëse besojte. Çka kishe menu me të kërku falje ky djali që të shajte se ky klevisi. A do e kishe fal, se trimi të fal. Kush fal? Ai djali që të shajte, ai vlonjati, ai Kush është se fal, kush fal, trimi fal? Pa trimi të fal, borsës. Po ku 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 çfarë moshe ke? Unë nuk vetëm t'i them po, jo, nuk du ma fut ma thellë. Po mirë, më mirë, çfarë moshe ke ti? 44. 44. E ku jeni bazu këtë kjo fjala, se s'jam të fol për atë rastin, po jam të fol shumë përgjithësi. Ku jeni ku bazoheni te fjala trimi fal? Pa kemi me ndëgju nga të vjetër të ndava burë, se nuk di. Bukur shumë. E din ti për cilat arsye fal trimi dhe për cilat nuk fal kurrë? Të ta kërkoj, po e jo, nuk ndërhem më shumë. Jam prej a kupton, po po bje fjala. Po shok, degjenerimi, nuk sha, nuk falet kurrë. Falet pushka, falet aksidenti, falet plagosja, edhe plagosja bile me shkopi, e me leva, me grushta nuk ka falet kurrë. Trimi ju. Nuk, nuk ka vojnë dyshim që të ka shajt. Nuk ka vojnë dyshim që të ka shajt. Po shahet me t'i hip 90 vjeç e mrenë, mërë, a deku në ako e ke, Nuk ka vojnë dyshim. Që falë, me falë dhe shpërgat sakur. Nuk, nuk ka vojnë dyshim, po duke me të pasi djalë. Ja, ma, se që ka të të një fjallë, por, po mos e mora, i kena mësu këto fjallë të burrnisë si poezi. Si janë fjallë më fund TikTok. Nëse e shikon të arsyeshme, me thënë fal, a nuk e kishe fal. Ma ja, ma por pa ja, ma bet këtë por sa sa, a u fal, ti thuaj atij të fal, sa i ka thënë do të vras. Jo, unë s'më tha, kam thënë do vras. As do Ai më kërku, ai më kërku falje, më thënë. Po si do të kuptu më shok se këtu qëndron problemi, as se kam sha, as se kam thënë të mys. Kur as i fjalë s'kam fol. Ai ka thënë do të vras, do të vjen në Itali, do të mys. Thuaj të më falin. Nëse nëse a shikoj të arsyeshme thashë, nuk po të besoj as nuk futem më tutje. Nëse a shikoj, jo, jo. Ja, reni të smot, valla, të rrit Zoti. Se është i kërkoj, kërkoj falje që nuk, nuk bëj kompromise, çka.